Përgjatë këtij sezoni turistik, një prej problematikave kryesore me të cilën po përballet biznesi në qarkun e Gjirokastrës, jo vetëm, duket se është mungesa e stafit. Faktisht konfirmuar edhe nga kreu i dhomës së tregëtis Maksim Hoxha, sipas të cilit ky hendek po shoqëron thuajse të gjitha bizneset, si ato prodhuese, importuese, mëtej dhe sigurisht që është më shqetësuese përgjatë këtij sezoni atë të sektorit, hoteleri turizëm. Janë më së shumti të rindat atë cilët mungojnë në aktivizimin e këti sektori. Për këtë arsye, dhoma e tregtisë Gjirokastër ka zhvilluar disa herë takime njerëzi dhe panaira, duke ju referuar pikërisht sensibilizimit dhe përmirësimit të situatës, lidhur me këtë shqetësim me mungesën e fuqisë punëtore. Jemi para faktit që gjitha bizneset në Gjirokastër, të gjitha bizneset, në qarkun e jugut, qofshin këto biznese prodhuese, qofshin biznese importuese, qofshin shpërndarëse, qofshin subjekte sëmos hotelieri turizmi, ka mungesë të theksuar që nga profesionet e kamarierit, banakerit, inxhinierit, sanitarës, mos flasim pasaj për pjesën menaxheriale të këtyre turizmeve dhe të këtyre hoteleve, që pjesa e profesionit menaxhim hoteli nuk ekziston për momentin, çdo gjë mbet vetë nga bizneset. Problematika është e madhe. Dua të bëj një thirrje të gjithë njerëzve apo punëkërkuesve, atyre që kërkojnë punë, që të paraqiten pranë këtyre subjekteve ose akoma më mirë pranë zyrës së punës, po qarkun Gjirokastër, që me thënë të vërtetën ka bërë dhe bën një punë të kënaqshme, duke na vënë në dispozicion gjithë bizneseve dhe sëmos bashkëpunimi që kam në dhomën e tregtis për gjitha programet që ata shpalosin, programet e punësimit, apo dhe për regjistrin e punëkërkuesve që paraqiten pranë këtyre zyrave. Largimet masive të turistëve kryesisht drejt vendeve të bashkimit evropian ka bërë që Shqipëria të jetë në një situatë emergjente sa i takon mungesës së fuqisë punëtore, çka pritet të ndikojë edhe drejt për drejt në mbarvajtjen e sezonit turistik në jug të vendit.